Ja raporti Komisionit të Venecias, presidenti shkeli kushtetutën. Komisioni Venecias ka publikuar ditën e sotme një draft raport me të cilin komenton dekretin e presidentit të Shqipërisë për dekretin me të cilin vendosi shtyrjen e zgjedhjeve të 30 qershorit. Komisioni Venecias ka dalë në konkluzionin se Meta ka shkelur kushtetutën. Ja çfarë thuhet në një nga paragrafët e raportit të siguruar. Presidenti shkeli kushtetutën kur anulloi zgjedhjet dhe vendosi shtyrjen e tyre pa pasur një kompetencë të tillë në kushtetutë e në ligj.